ndryshe. Tani ti je një nga biznesmenët që ke investuar shumë në break debt. Po. Është ajo dihet e gjaja e bukur që ke bërë tim palaca, po. Disa gjëra të bukura. Disa gjëra të bukura. Tani mendon ti që Shqipëria do bëhet atraksion turistik i padiskutueshëm në Europë? Shqipëria do bëhet, do akoma kohë që të bëhet, natyrisht që mund të gjendemi përballë një fakti që kemi 10 miliona turistë, por nuk kemi infrastrukturën, që unë besoj që të ecim avash avash, të ecim të sigurt, të mos kemi dilema që kemi shumë turistë, por nuk i shërbejmë dot. Unë besoj që turizmi do të industria të ardhmes për gjithë shqiptarët. Zoti Mane, është një shembull që në Spanjë është bërë një politikë që politika rindërtimit, pra shumë ndërtesa që kanë qenë shëmtuara edhe të vëna keq, është bërë një projekt gigant i cili ka prishur gjithë ndërtesat dhe ka rindërtuar nga fillimi duke respektuar detin, trotuarin etj etj. A mendon se mund të një moment Shqipërisë ku të bëhet një politikë rindërtimi për ndërtimet e këqija? Unë nuk besoj që kjo do jetë. Natyrisht edhe Shqipëria ka problematikat e veta raport me turizmin, sidomos për shembull Golemi, po në jug dhe në veri të Durrësit ka ndërtime shumë cilësore, të cilat nuk do kenë nevojë që të riparohen ose të rindërtohen ndonjëherë. Natyrisht me politika pak më të mira do ishte akoma më mirë. Qeveritë të bëjnë vetëm buxhet, bëjnë planet studimore nga veriu në jug dhe pastaj njerëzit si mua vetëm duhet të zbatojnë. Kështu që kjo do të jetë një këshill që mund ta jap. Kam gjuajë një thashë them se do të thon kur po tash i thashë them kam gjuajë Samir tha që tha pas 5 vjetësh në bregun shqiptar do ketë asnjë shqiptar që bën plazh, do e vetëm tuj. Kjo e ke thënë këtë apo? Jo, nuk e kam thënë, po edhe nuk do të ishte e tillë me të drejtën. Jam i sigurt që shqiptarët sidomos të diasporës, po dhe shqiptarët që jetojnë në Shqipëri do frekuentojnë maksimalisht brendet e tyre, po i që shumë pak i zhvilluar. Shumë pak i zhvilluar. Inaugurimi i tunelit do jetë Samiri? Se di, po të më trasin, po. Okej. Okay. Thonë që ku shkon ti, domethënë, ku fillon ti ndërton, aty zhvillohet. Ku shkon ti, domethënë, ti po vuret tipik, aty zhvillohet zona. Po. Kush është? Ka një të vërtet në fakt, duhet apoj, në të gjitha vendet, rastësisht ose jo, po dhe për shkak të vizionit të kompanive të mia, aty ku kam ndërtuar unë, vlera pasurive në 4 vite, 5 vite, 2 fishuash, 3 fishuash. Që do të thotë kishe bler ti një shtëpi për shembull 100.000 dollar, po ti kishe në bank, do kishe sot 300.000 dollar më në 3 vjetësh. Ku do shkosh së fundit aty? Tani këtë sa tregoj se shkoni bletit, pastaj ose blen të tjerë konkurrenca. Na tregot. Do bësh ndonjëherë pronar televizioni Samir? Nuk e kam menduar, po çdo gjë është e hapur. Ka mundësi, nëse ka oportunitet biznesi. Të duket se ti ke hapi biznesin. Intrigë nuk kam. Nuk ke intrigë? Jo, nuk kam intrigë. Nuk ke intrigë. Jo. Se në qofë se do bëhesh, do merë të televizionit, do mirë për të thoshtim, o, ta shi atje, do ketë lekë shumë. Mirë, po, vazhdo, vazhdo. Pa tjetër, po s'pallë piti ti. Po s'pallë ti që ke ngrënë mirë qingjë me Samirë në vitet 7-10. Vitet 7-10 kemi ngrënë qingjë. 7-10 ajo, po? Jo, 7-10, bujmë qeka. Jo, unë kam 1000 euro të një gjepë, si ti për 3, si pas Samirit. 1000 euro ti bësh 3, është pak e vështirë, po të kesh 100.000 ti bësh 300 me kodashme. Po. O, çfarë? Jo, e kisha fjalën në raport me gjithë me. Po të kesh 1 milion, bën 5 milion? Po të kesh 1 milion nuk bën 5 milion, po natyrisht me shtimin e vlerës së pronës bëhet në Shqipëri, bëhet jashtë. Pra shpeshherë kjo është një gjë fare normale që njerëzit investojnë në prona për të rrit, duke menduar që vlera rritet. Zoti ka qelluar që aty ku kam investuar unë është rritur. Siç u thotë Zoti Mane, një pyetje nga diaspora, nga diaspora, po. Nga njerëzit që kanë tendencë për të hapur një biznes, pra nga biznesmenët e ri, le të themi. Çfarë është një biznes i suksesshëm që mund të funksionojë në Shqipëri në 2024? Si biznes afatgjata, unë padyshim shoh gjërat të lidhur me turizmit. Ndoshta ai biznesmeni ose ajo businesswoman nuk bën dot një hotel, po jam i sigurt që ka derivate të cilat furnizojnë turizmin nga forma dhe nga mënyra të ndryshme. Kështu që un jam shumë optimist për turizmin, jam shumë optimist për turizmin në gjithë botën, jo vetëm në Shqipëri, po me siguri që ka gjëra të cilat janë akoma të jo në Shqipëri, të cilat do të ndihmojnë industrinë e turizmit dhe parasim padyshim ka derivate të tilla. Do të thotë që mund të jetë që ka lidhje me turizmin, që ka lidhje me turizmin, ushqimi, lojrat, e plot gjëra të tilla, të cilat e bëjnë jetën e një turisti më të rehatshme. Jam i sigurt që ka, shpeshherë nuk ka nevojë edhe të shpikësh, po mund të kopjosh më mirë, të përshtatesh pa të vojave të tregut ton
nga industri të tjera turizmit për botë. Po, ha, ja, duke qenë një mosh, besoj se një pyetje që kam për nostalgji, ke madh për gjelat e gjelat e Floririt. Si puna këtu? Po ti di që s'ka ai. Jo, s'ka se nuk si ka më një komunikat që ka qenë rëndësishëm. Patyshim për ti par kam, sepse në kohë të ndryshme para se tu besha i pasur, i admiroja. I admiroja dhe i ka përdorur shpesh për ne me Adin për shumë për punët e atëhershme për të blerë madhra, për të shkëmbyer madhra. Kam dëgjuar, është tash e them që ti në avion para shumë viteve, vetëm një telefonat ke fituar 2 milionë euro, morë ca thekse buken në Rusi dhe i shitën me vend tjetër. Është vërtet kjo? 2 milionë euro mund të fitojnë natyrisht nga një telefonat fitose, pastaj të tjerat janë pjesë e procedurave normale. Pra 2 milionë euro nuk është. Do të duke udhëtuar lart avion i ke bërë këtë biznesin. I blen atje dhe i shit atje. Kjo është vërtet apo jo? Ka të vërteta të tilla dhe me shuma më të mëdha, po mund të kem qenë makinë, mund të kem qenë avion, këtë nuk e mëmend. Kush është shuma më e madhe që ke fituar me telefonat? Ndoshta mund ta bëjmë ndryshe pyetjen. Se kemi pyetur pa nivel këto. Ah, 5 milionë po. Me telefonat. Ne me telefonat. Një sekundë më pse kisha me telefonat. Me sorgjemi parkim me telefonat. Po telefonata nuk është një proces që e bën edhe para, natyrisht që ajo ka pjesë të tjera, pra. Se kushdo që fiton sot një biznesmen në Shqipëri 5 milionë euro, padyshim që fiton me një telefonat, po natyrisht pastaj ka procese të tjera se dilli bëhet me një telefonat, pastaj vazhdojnë procese të tjera të cilat. Zoti Mane, a mund ta konsideroni në një herë mundsinë për të bërë një film, ndoshta edhe për rinin tuaj ose për veten tuaj, një film autobiografik? E kam menduar shpesh, por nuk jam akoma në atë. Do ta mendojnë të tjerë të punë, besoj. Jo, ndoshta më takon ta, sepse unë do të ndaj me njerëzit një pjesë jetës time. Një pjesë jetës tënde. Po fillimisht do vi me një libër që akoma se kam filluar ta. Ja, zbuluam. E ke vetëm ide apo ke filluar të shkruash? Jo, mbaj shënime ndonjëherë, se jam i sigurt që libri do ta nxjerr, kur nuk e di, nëse është pas 4 vjetësh apo pas. Fantastike. Më shumë nuk e di, po besoj që një libër do ishte gjëja e parë për të filluar një pjesë të autobiografistime, e cila natyrisht ka të mirat dhe të këqijat e veta, ka up and down të veta, po padyshim që ka një vlerë për njerëzit për ta lexuar. Nëse në të ardhmen do i ofrohet një rol në ndonjë film, mund ta pranonit? Bare nga lloji filmi, padyshim pse jo. Që vëm kalon të kështu. Ja. Te filmi duam që thjesht të jesh ti Samir Madhja. Edhe pse thotë, ke bërë film shumë vlir. O Samir, një kuriozitet shqiptar. Ka pasur peta, por nuk ka pranuar në fakt, por kuriozitet shqiptarësh. Po. Jo nga ato termalit, një gjë më serioze. Një biznesmen i tyre për masa, i qarkullon me kesh me vetë. Jo, asnjëherë, as kulet, as kesh. Edhe tani që jam me ju, nuk kam as kulet as kesh me vetë. Më ndos shpesh, e kam treguar edhe tjetër, shkoj në Rogner edhe largohen pa paguar, natyrisht ata kamerierët e ditë dhe më njohin, por pas 2 javësh kur shkoj prap, më thot ai ke kaq për të ke 8000 lekë për të paguar, të morë 2 kafe mora, po thot ke edhe gjithë tojerët e tjerë si po ti paske dënon. Na po jam për mirësh kësaj, ata nuk besojnë që se në fakt dhe thonë që do vi sa mirë do ne hapi gjithë nga 100000 lekë tha këtu, do ikë ku ka lekë. Ja, më çfarë kishte? Ja çfarë kishte? Edhe bluzën po çesësh 80 bësh. Po e ke me ti kam, s'ka për me ti kam. Më fa një pëtisi me të reja? Pa tjetër. Me të vjetër, më butë së të reja pëtasime. Mirë, ndërkone do bëjmë një shkëputje të vogël, publicitare. Kemi dhe pak? Vetëm se duat të të përshëndesim me i këngë shqiptare. Ylli Limanin. A të vendosë? Pa tjetër. Ti e do ti këta apo të Samir? Edhe unë e duan. Edhe ti, pa dhe mund pëlqen. Që kemë gjithë për Yllin atërë. Pa, për Yllin. Ate përshëndesim gjitha ta që pëlqen muzikën e ti. Dhe pas pak do fillojmë pyetjet pa nivel, zoti Samir. Si të jenë të dyja me një vetë. Ti përgjigje do t'i kesh me një vetë, sigurisht, po ne i bëjmë pyetje të t'jem pa një vetë.